Kjo është atmosfera e krijuar këtë fundjavë në pazarin e Gjirokastrës nga parada e karnavaleve. Një traditë kjo e përvitshme, ndërsa aktivitetet të ndryshme dhe fëmijët të veshur me kostume shumë gjyshe i kanë dhënë atmosferë festive qytetit të Gurt. Fëmijët pjesëmarrës tregojnë personazhet që kanë zgjedhur të maskohen, ndërsa nuk e fshehin dot gëzimin nga kjo festë. Si Iron Man. Ta kishte shumë gjëra të bukura, sepse desha që të shikoja gjithë fëmijët e tjerë, si Supermani. Më pëlqejnë shumë personazhet që kanë. Unë jam veshur si një princeshë, se ato personazhe më gëzuan shumë, më lumturova. Mbaroi dimri, filloi pranvera, kur gjithçka lulëzon. Kjo është festa e karnavaleve. Atmosferës festive janë bashkuar edhe të rriturë turistë, të cilët kanë kaluar disa momente ndryshe në qytetin e Gjirokastrës. Janë dy ditë në resht, të cilat do të sjellin një atmosferë krejt ndryshe. Fakt qëllimi dhe synimi i organizimit karnavaleve në këtë ditë është tërheqja e sa më shumë turistëve, krijimi një atmosfere në qytet, një atmosfere festive që organizohet jo vetëm në orët e paradites, por edhe në orët e mbasdites, edhe më gjerë, duke krijuar një klimë festive në të gjithë qytetin. Ne në fakt nuk kemi dëshmi se kur datojnë karnavalet, por ajo ka qenë një fest popullore, duke qenë një fest pagane, sigurisht që ajo ka vazhduar të jetë një traditë dhe lidhur pastaj edhe me ritet fetare. Karnavalet janë rikthyer sërish këtë vit duke vazhduar traditën disa vjeçare të Gjirokastrës të zhvillimit të tyre, ndërsa njihet ndryshe edhe si festa e prosopullave.